kanë akuzat kryesore ndaj Clement Çalës. Clement Çala pak ditë më parë është shpallur fajtor nga gjykata e posaçme për grup të strukturuar kriminal, grabitje në kuadër të grupit të strukturuar kriminal dhe në Mosgaboj është dënuar me 14 vite burg së bashku me disa persona të tjerë, të cilët u hetuan dhe janë dënuar si grupi strukturuar kriminal. Dalja e tij nga 41 bis është përfundimtare apo mund të rikthehet aty, pra ky është një vendim përfundimtar? Vendimi është i gjykatës shkallës së parë okay. të posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Prokuroria e posaçme mund të bëjë apel, mund të bëjë ankimim të këtij vendimi në gjykatën e posaçme dhe sigurisht mund të ketë një kalvar të kësaj çështje, por e thash që është vendimi i disat ku gjykata e posaçme rrëzon vendimarrjen për futjen e eksponentëve caktuar në regjimin e posaçëm 41 bis.